Jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Lirek Sylmeta. Mirë mbrëma të ndëruar shikues, këto janë lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Analistët e quajnë Thaçin të duhurin për të përmbyllur dialogun me Serbinë. Komisioni për mbikëqyrje të AKI-s i befasuar me largimin e Selimajt. Ekonomistët e cilësojnë të pamundshëm bojkotimin e produkteve serbe. 12 dënime dhe 7 kallëzime penale janë ngritur në 2016 për të drejtat autoriale. Presidenti i vendit Hashim Thaçi nga analistët në vend po shihet si lideri i duhur për të përfunduar dialogun me Serbinë. Sipas tyre, ndërkombëtarët këtë fundit e shohin si më të fuqishmin për të përfunduar të gjitha proceset që kanë të bëjnë me vendin. Presidenti i vendit Hashim Thaçi nga ndërkombëtarët po shihet si lideri i cili mund të përfundojë procesin e dialogut me Serbinë. Madje po vlerësuohet si lideri i cili mund të kontrollojë grupet e pakënaqura në forma të ndryshme, qoftë edhe pas nënshkrimit të marrëveshjeve të ndryshme në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë. Të paktën kështu vlerësojnë analistët në vend. Analisti politik Azem Vllasi thotë se në këtë fazë të dialogut patjetër që pala kosovare duhet të tregojë leadership. Presidenti Thaçi e ka pozicionin e fort me demonstru leadership. Dhe pikrisht jemi në atë fazën vendimtare ku duhet të shihet fundi i dialogut me Serbinë i cili duhet të rezultoj me njohjen e pavarësisë të Kosovës. Nëse në kitë pjesë e lunë rolin mirë, atëherë demonstron leadership të mirë. Si pasi, kalimi i fazës e dialogut në nivel presidentës duhet të përfundoj me njohje reciproke mes të dyja vendeve. Kurse analisti Adrian Qullaku thekson se deri më tash, pala kosovare nuk ka treguar leadership ndaj asaj serbe, por se si pasi me pjesëmarrjen e presidentit Thaçi, kjo ndoshta mund të ndryshoj. Ndërkombëtarët e shohin Thaçin si një që është më i fuqishëm dhe që i përvendon proceset. Pra tash është çështje tjetër apo tem tjetër se kush faktikisht bën marrëveshje më të mira për vendin. Ai që i nënshkruan dhe thotë ka guximin më të madh zoti Thaçi apo ai që thotë mund ta zvarrojë këtë dialog që mund t'ia zoti Mustafa. Thaçi u pasi lideri themi aktual që mund faktikisht i vazhdoi këto bisedime me Serbinë. Pjesëmarrja e presidentit Thaçi në Bruksel të martën me ftesë të shefës së zyres së Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme Federica Mogherini, pas tensioneve të fundit që janë krijuar mes të dyja vendeve, ka bërë që ky dialog të kalojë në nivel presidentësh ku këta të fundit janë dakorduar se dialogu nuk ka alternativë tjetër. Presidenti Thaçi ka folur sot edhe për formimin e ushtrisë dhe murin në veri. A i ka përshëndetur dhe vlerësuar deklaratën e sekretarit Amerikan të mbrojtjes Mattis për themelimin e ushtrisë së Kosovës. Thaçi ka theksuar se qasja Amerikës ndaj shtetit të Kosovës nuk ka ndryshuar. Kosova vazhdon të mbetet në fokus të politikës së SBA-s, ndonë se pati shumë kritika dhe deklarime për mos në beshtetje të administratës e re të presidentit Trump, qasja SBA-s ndaj Kosovës nuk do të ndryshoj. Kështu ka vlerësuar presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili ka theksuar se qëndrimi SBA-s për themelimin e ushtrisë është për t'u përshëndetur. Përshëndes edhe qëndrimin e sekretarit e mbrojtjes së Shtetit të Bashkuar të Amerikës, zotit Mattis, për Kosovën, për themelimin e ushtrisë e Kosovës, për qëndrimet në rajon, e kam theksuar edhe më herët, edhe nga kontaktet me administratën e re të Shtetit të Bashkuar të Amerikës të presidentit Trump, Kosova do të vazhdon të mbetet në fokus të thellë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. James Mattis, sekretari amerikan i mbrojtjes, ka thënë se largimi trupave tek forit do të bëhet në përputhje me sigurinë e terren, por para se të ndodhë kjo, duhet që FSK-ja të shëndrohet në ushtri.
Matiz gjatë seancës raportuese në Senatin Amerikan për para marje zyrtare të detyres, ka thënë se Serbia nuk mund të andarsot në bashkimin Europian pa e njërë me par Kosovën, dërsa për murin e veri pari shtetit, deklaroj se nuk presin tensione. Ne nuk duam që të ketë tensione, po investojmë që të mos ketë ndërlikimet e situatës në veri, por të punojmë më ngushtë edhe me autoritetet lokale atje, dhe në mënyrë të koordinuar të tërhiqet edhe jo penges pra muri. Për vazhdimin e dialogut me shtetin serb që është paralajmëruar për muajin shkurt, Thaçi përmes një postimi në Facebook ka shkruar se ai ka zhvilluar një bisedë telefonike me kryeministrin e Serbisë Aleksandar Vučić e me të cilin janë pajtuar për dialogun. U pajtuam që të punojmë bashkarisht nëpërmjet dialogut të zgjidhim të gjitha çështjet me interes reciprok e që ndërlidhen me procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, ka shkruar Thaçi në Facebook. E senatori republikan John McCain do tjetë i pranishëm në Kosovë së bashku me një delegacion të rëndësishëm të senatorve. Vizita atyre do të ndodhë në ditën kur kremtohet 90-vjetori i pavarësisë së Kosovës. Senatori McCain ka një qëndrim tepër të ashpër ndaj Rusisë dhe Vladimir Putinit. Para disa kohësh, ai e quajti Putinin kriminal e vrasës. Krimi dhe korrupsioni janë konsideruar si sfidat kryesore të prokurorisë për vitin 2016, e që do të vazhdojnë të jenë të tilla edhe për vitin 2017. Në konferencën vjetore të prokurorëve u kërkua më shumë angazhim nga prokuror e gjyqtar në mënyrë që të përmirësohet sistemi i drejtësisë. Konferenca vjetore prokurorve i bëri bashkë me një sal prokurorin e shtetit Aleksandar Lumezin, presidentin Hashim Thaçi, prokuror e zyrtar vendor e ndërkombëtar. Nga të gjithu përmend luftimi krimit, korrupsionit dhe terrorizmit si sfida që e kanë përcjellur vitin 2016. Mirë po krye prokurori i shtetit Aleksandar Lumezi kërkojnë nga prokurorët angazhim maksimal në luftën kundër këtyre dukurive, duke u shprehur i bindur se do t'ja dalin. Ajo që kërkohet nga ne është një epokë e re e përgjegjësisë, sepse kemi shumë detyra para nesh shtetit dhe partnerëve ndërkombëtar. Prandaj, nga të gjithë ju prokurorët të shtetit, pres angazhim maksimal në luftën kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe terrorizmit. E presidenti i vendit Hashim Thaçi ka kërkuar që toleranca të jetë zero për shkelcit e sistemit të drejtësisë. Ai është shprehur optimist se luftën ndaj krimit dhe korrupsionit do ta fitojnë. Përkushtimi si presidenti i vendit është që të punojmë të gjithë. Veçanërisht, ju do ta keni përprovën e plotë të angazhimeve tuaja për drejtësi të plotë. Edhe në çështjet më të ndihshme. Ndërsa ministri i drejtësisë Durata Hoxha ofroi përkrahje të plotë dhe theksoi se sistemi i drejtësisë duhet të jetë sa më funksional me qëllim të forcimit të shtetit, aderimit në mekanizmat rajonal dhe ndërkombëtar. Edhe pse ministri i drejtësisë ka kompetenca mjaft të kufizuara në drejtim të prokurorisë gjyqësore, është kënaqësi e jona që të mund të dalim në ndihmë me vendosjen e politikave më të mira për të funksionuar sistemi i drejtësisë në vendin tonë. E thashë në më herët se do të keni gjithmonë për trajë në Ministrisë të Drejtësisë. Kurse kryesuesi i Këshillit Prokurorial të Kosovës Blerimi Sufaj theksoi se në rrugtimin e tyre për drejtësi profesionale dhe të paanshme, po përballen me sfida të shumta dhe nganjëherë edhe të vështira. Mandati juaj si Këshill fokusohet në mundësimin dhe sigurimin e kushteve sa më të mirë në mënyrë që ju si prokuror të hetoni, ndjekni kryesit e veprave penale dhe me efikasitet, efektivitet ta përfaqësoni shtetin kundër çdo veprimi nga prokuroria kriminale. Kjo konferencë u organizua nga krye prokurori i shtetit Aleksandar Lumezi me ndihmën e departamentit të drejtësisë së SBA-s në Kosovë. Dorheqja Agron Selimajt nga pozita të parit të AKI-s është vlerësuar si e papritur, madje shqetësuese. Antarët të Komisionit për mbikëqyrje të AKI-s e vlerësojnë të habitshme dorheqjen e tij, ndërsa njohësit e sigurisë thonë se largimi i tij në këtë kohë është shqetësues.
Dorheqja e Agron Selimaj nga pozita e drejtorit të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës është ja bitshëm aq më shumë në këtë kohë. Për dorheqjen e tij si duket nuk ka ditur askush asgjë, deri në momentin kur edhe ka bërë publike largimin vetaj. Kështu janë shprehur anëtarët e mbikëqyrjes së Komisionit të AKI-s. Zëvendës kryetari i Komisionit të AKI-s, Rustem Berisha, u shpreh se është ja bitur me dorheqjen e drejtorit, duke shtuar se puna e tij ka qenë mirë në këtë periudhë kohore. Kur unë përflas si zëvendës kryetari i Komisionit Parlamentar, unë ne e kemi vlerësu shumë dhe vlerësojmë e qëmojmë punën që aje ka bo. Pse po vjen dhe kjo është, për, me të vërtet është një diçka që po na habit gjithë, sidomos në këtë situatë çfarë jemi. Milazim Aliti, i cili është antar i Komisionit të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, deklaroi se nuk kanë qenë në dijenim më parë për mundësinë e dorëheqjes së Selimaj. Mendimi dhe vlerësimi duhet të jetë veti drejtorit të AKI-s për këtë veprim që ka ndërmarrë me këtë dorëheqje. Përndryshe, unë si antar i këtij komisioni për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës kam një vlerësim shumë pozitiv për drejtorin në fjalë. Për arsyet respektivisht shkaqe të dorëheqjes, unë nuk jam i njoftuar. Ma dje dhe në takimin e fundit që kemi pasur ne si antar të komisionit me drejtorin, nuk kemi vrejtur asnjë element ose një veprim që do të ndërmerte në këtë aspekt. Për ekspertin e sigurisë, Avni Islami është qesu se dorëheqja e Selimit, kur ai kishte një përkroje dhe nga e drejtorit të CIA-s. Një personalitet si ishtë drejtori AKI-s Agron Selimaj, i cili madje ishte pritur personalisht edhe nga ana drejtorit të agjensisë më të fuqishme CIA dhe besimi që kishin për Agronin ka mjaftuar se sa kishte përkrahje dhe besim në të. Si është mundur që të dorëhiqet një personalitet i cili AKI-s ja kishte kthyer besimin dhe prestigjin? Kjo më duket tepër shqetësuese, sepse deri më sot asnjë kryetar, as kryeministër nuk dorëhiqet e as nuk e heqin. Mendoj se dorëheqja Agronit do të lë boshllëk te kjo organizat. Kujtojmë se Selimaj në këtë detyrë ishte emëruar me dy shkurt të vitit 2015 nga presidenti Ati Fete Yahyaga dhe kryeministri Isa Mustafa. Kërkesa për bojkotim të produkteve serbe bërë së fundmi edhe nga zyrtarë shtetror është mirëpritur nga qytetarët. Mirë po është vlerësuar si pamundshëm nga njohësit e ekonomisë. Institucionin e mbrojtjet e bizneseve dhe vetë biznesmen thonë se është i pamundshëm bojkoti i produkteve të Serbisë. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërxhaliu, u shpreh se prodhimet vendore duhet të trajtohen në mënyrë të barabartë nga institucionet e vendit, njësiç ndodh me importin e produkteve të huaja. Ai më tej deklaroi se është më së i nevojshëm të përpilohet ligji për tregti të mbrojtshme, nga i cili do të garantoheshin prodhimet vendore në rritjen e efikasitetit të tyre. Si Odë Ekonomike shohim ardhmërinë ekonomike të Kosovës vetëm duke mbështetur dhe forcuar sektorin privat, por sektori produs ka nevojë shumë atë për përmbrojtje institucionale, qoftë në aspektin intern, qoftë në aspektin ekstern. Kur bisedohet për aspektin intern, besoj që duhet sa më shpejt të është mundur ta kemi ligjin për tregti të mbrojtshme, një ligj që e garanton prodhimin vendor që në hapësirat tregtare në Kosovë do ta ketë hapësirën vetë të dedikuar për prodhimin vendore. Njësi i qështjeve ekonomike në vend, Lulzim Beqiri, ta se Kosova si shtetë qalon në aspektin e ofrimit të cilësis adekuate në prodhim, për kote e fundit ka filluar të përmisuat dukshëm. Kosova dhije që si shtetë i ri ka probleme me cilësi, por një kësisht kone e fundit cilësia është rritë edhe të biznesit Kosovës. Që ka duhet me bo ministri dhe qeveria Kosovës është me i stimulu këto biznese. Për shembull, në Serbi ndodhë që dhe në 10% Serbia i stimulon bizneset të cilat eksportojnë produkte për Kosovë. Një tjetër njës i qështjeve ekonomike në vend, Mustaf Kadrijaj, u deklarua se Kosova nuk guxon të përdor mosa reciprocitetin dhe i prodhimeve të Serbisë. Pasi si pas ti, kjo ndikon që Serbia mund të përdor këtë gjithë si një kartë në Bashkimin Evropian. Mendoj që kjo fushat do të jetë në vazhdimësi dhe mendoj që vetëm një diçka do të ketë Kosova që mos shkon në masat e reciprocitetit, për shkak se Serbia mund të përdorë si një kartë në Bashkimin Evropian. Biznesmeni Shaqir Palushi vlerëson se Kosova ka humbur shansën që t'i vë embargo Serbisë që në vitin 1999. Sipas tij, në një kohë si sot, do të jetë shumë e vështirë për të aplikuar masat të tilla ndaj shtetit fqinj. Mendoj që Kosova këtë rast e ka lëshu në vitin 1999, atëherë kur ka qenë direkt pasojat të cilat i ka vujtë, thot, qytetarët e Kosovës. Natyrisht që Kosova do të mund të bëndë një embargo të tillë, po mendoj që nuk jemi ne si qytetarë në radhë parë, po edhe si bizneset gatshëm ta paguajmë këtë kosto. Fushatat e tilla rreth bojkotimit të produkteve serbe ka pasur edhe në të kaluarën, sidomos nga partitë opozitare në vend, por nuk ka patur gatishmëri nga drejtues të digastereve qeveritare.
Ministri i punëve të brendshme të Shqipërisë, Ajmir Tahiri, ka qëndruar sot për vizitë zyrtare në Kosovë. Në takimin me homologun e tij, Skënder Hysenin, Tahiri ka thënë se ekzekutimi i urdhër arresteve të lëshuara nga Serbia është i tepërt dhe i paligjshëm. Ekzekutimin e urdhër arresteve të lëshuara nga Serbia i ka quajtur të paligjshme dhe të tepërta ministri i punëve të brendshme i Republikës së Shqipërisë Sajmir Tahiri. Sipas tij, kjo mbetet një çështje në diskutim e sipër me Interpolin. Këto komente Tahiri ka bërë gjatë takimit që kishte me homologun e tij nga Kosova Skënder Hyseni gjatë vizitës që bëri në Prishtinë, duke theksuar se ka kërkuar filtrimin e këtyre fletaresteve. Ekzekutimi i urdhër arresteve të lëshuara nga Serbia, ne është i tepërt, i paligjshëm, dhe unë jam shprehur këtë bindje, edhe drejtuesit Interpolit duke kërkuar, jo vetëm në rastin e zotit Aredinaj, ministri Aredinaj, por rishikimin e të gjitha urdhër arresteve të lëshuara nga Serbia dhe mos ekzekutimin e tyre në të ardhmen. Kjo mbetet një çështje në diskutime sipër me Interpol, unë kam pasur rastin të diskutoj me të gjithë homologët e mi. Është kjo arsye pse i kanë kërkuar Interpolit të rishikoj dhe të filtroj dhe të mos konsideroj në vijim çdo urdhër arresti siç bëm edhe në rastin e ish kryeministrit Tahirit. E homologu i tij Skënder Hyseni falenderoi Tahirin për mbështetjen që i ka dhënë Tirana për Republikën e Kosovës, edhe në ndalimin e Ramush Haradinajt. Sipas tij, atje ku Kosova nuk mund të jetë e pranishme, përfaqësohet nga Tirana. Falenderova ministrin Tahirin për angazhimin që Tirana ka demonstruar në rastin e ndalimit, po nuk po e shuaj arrestim të ish kryeministrit Ramush Haradinaj. Hyseni theksoi se situata në veri është të njëjtë dhe do të ishte absurde të thuhet se në veri gjithçka është në rregull, sepse atje tashmë ka dhe do të ketë veprime të paligjshme. Sa i përket dialogut, Hyseni tha se duhet të vazhdojë e për qytetarët serb të Kosovës pohoi se ata i mbron Kosova e jo Serbia. Fatkeqësisht rajoni i Ballkanit Perëndimor nuk ka shumë nevojë për armatim ekstra, sepse ka armë sa tush, ka më të e përsiqë. Do të bënim një konstatim krejtësisht absurd nëse thejmë që në veri çdo gjë është në rregull, sepse nuk është. Dy homologët kanë biseduar edhe për bashkëpunime të frytshme dhe pozitive mes të dyja vendeve, siç janë ato për luftën kundër terrorizmit dhe krimit të organizuar në kuadër të mbikëqyrjes kufitare. Ministrin Sajmir Tahiri ka pritur sot edhe presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi. Në këtë takim është biseduar për mundësinë e thellimit të bashkëpunimit të ndërshtetror me fokus të posaçëm në fushën e sigurisë. Presidenti Thaçi ka theksuar se bashkëpunimi më i ngushtë mes dy vendeve dhe shteteve kontribuon në procesin e integrimit të tyre në Bashkimin Evropian. U jemi mirënjohës të gjitha institucioneve shtetërore të Shqipërisë, të gjitha partive politike për mbështetjen që japin Kosovës në të gjitha fushat, ka shtuar presidenti Thaçi. Nga ana tjetër, ministri i punëve të brendshme të Shqipërisë Sajmir Tahiri ka thënë se Shqipëria dhe Kosova kanë avancuar bashkëpunimin e tyre në fushën e sigurisë. Për fletarestët serbe dhe ndalimin e Haradinajt sot ka protestuar Gjakova. Me moton Ramush Haradinaj është Kosova, organizatat e grave të Gjakovës, së bashku me Aleancën e Gruas së Kosovës bën thirrje për lirimin sa më të shpejt të ish komandantit të UÇK-s. Gratë e komunës së Gjakovës janë të buar se të përkrahin liderin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Me moton Ramush Haradinaj është Kosova, u bë thirrje që të lirohet sa më shpejt ish kryeministri i Kosovës. Në këtë rast, kryetari i Aleancës së Gruas në Gjakov, Berbuqe Bakia Deva, u shpreh shqetësuar për shkak të tvarritjes së procesit ndaj ish kryeministrit të vendit Ramush Haradinaj. Ne qytetarët e komunës së Gjakovës
Jemi të zhgënjur me zvaritin e procesit ndaj Ramush Haradinajt. Kanë kaluar 25 ditë që nga ndalimi i tij. Dhe ne endi nuk kemi një përgjigje definitive për lënjën e tij të lirë. Luljeta Sharoni nga Shoqata Thirrjet e Nënave tha se janë të revoltuar kundër padrejtësisë që është bërë Haradinajt. Ne jemi të revoltuar ndaj kësaj padrejtësie. Serbia ende vazhdon se provokuari me nisjen e trenit drejt Mitrovicës me parullën Kosova është Serbi. Me dekorimin e trenit me parulla antishqiptare, me simbole fetare e një nacionaliste serbe, me ndërtimin e murit, si dhe provokimi i fundit i arrestimit të Ramush Haradinaj në Francë me flet arrestim e vetë Serbis. Me këto bim, kishte kërkesa për krejt e shtetit që në bisedimet me Serbin të flasin për të zhdukurit gjatë luftës. Këtë bëri Servete Pajaziti nga organizata 27 prilli. Ajo tha se ka 18 vite që nuk din për njerëzit e pagjetur të familjes së saj. Sot dhe 18 vite që nuk din ku shkojmë, jose ku të kojmë, jose ku të menjë për familjarët tonë. Ramush Haradinaj mahet pa drejtësisht në Francë. Unë e këm vjetë 19 vjeqe dhe gjdo ditë është së murë dhe thotë se mu nuk më del shpirti pa ditë për vorin e djalita. Ashtë drejtë kja për Isa Mustafin edhe për Hashim Thaqin? Jo, s'është drejtë. Në këtë protest u ekspozuan edhe fotografitë e krimeve të luftës së fundit, e cila ndodhe gjatë viteve 1998-99 në Kosovë. Si dhe në një burg të improvizuar ishin vendosur fotografitë para militarëve serb, të cilët kanë kryer krimin në Gjakovë dhe më gjërë. Ndërrojmë temë të informacionit. 7 kallëzime penale janë iniciuar për raste të shkeljes të drejtave autoriale gjatë vitit 2016. Don se ligji mbi të drejtat e autorit ka hyrë në fuqi në dhjetor të vitit 2011, pirateria dhe shkelja të drejtave të autorit vazhdon të jetë dominante në vend. 12 dënime dhe 7 kallëzime penale janë iniciuar për keqpërdorim të drejtave autoriale në vitin 2016, nga zyra për drejtat e autorit. Drejtori i kësaj zyre, Valon Kashtanjeva, ka deklaruar se inspektoriati i tregut gjatë vitit 2016 ka evidentuar 12 raste, në të cilat ka shqiptuar gjobat, dhe tek rastet e kallëzime penale është dhënë një dënim me kusht. Ka filluar edhe procedura kundra vajzës, kundër shkelzeve. Janë 12 raste, natyrisht që numrin e saktë të rasteve për domanë ka inspektorati i tregut. Përveç rasteve ka edhe janë 7 kallëzime penale, të cilat janë ngritur për shkeljen të drejtës së autorit. Kodi penal i Republikës së Kosovës ka paraqitur për persona që shkelin të drejtën e autorit të dënohen me gjob dhe me burgim nga 3 muaj deri në 8 vite. Njëkohësisht ligji për drejtat të autorit me procedurat e kundërvajtjes e determinon shumën e gjobës nga 2000 euro deri në 10000 euro, njoftoi Kashtanjeva. Kodi penal i Republikës së Kosovës ka paraqitur që për personat të cilët shkelin të drejtën e autorit të dënohen me gjob dhe dënim nga 3 muaj deri në 8 vite për të dhe ligji për të drejtat e autorit i cili ka paraqitur për shkeljen e drejtës autorit të kundravajtje, procedurë të kundravajtjes përkatësisht janë paraqitur sanksionet nga 2000 deri në 10000 euro. Rastet e shkeljes së të drejtave të autorit i ka theksuar edhe profesori i departamentit të sociologjisë Fadil Maloku. Ai ka thënë se vetë ka qenë i shënjestruar me keqpërdorimin e autorsisë së librave të tij. Unë e fjala kam disa libra të cilat janë të promovuara në Tiranë dhe këtu pastaj kanë ardhur këtu, por ajo që kam vrejt në rastin tim është një shkelje flagrante e autorsisë. Kryetari i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, Shkëlqim Hysenaj, shpreh të paknosur në mënyrën se si është konservuar ligji mbi të drejtën e autorit. Një pjesë e atij ligji që thotë lajmi ditor nuk bën të merret pa kaluar 12 orë dhe pastaj mund të ripropunohet, mirë po në një sasi të caktuar. Megjithatë, komuniteti i mediave, pashtu dhe i gazetarëve, nuk është se janë shumë të kënaqur me përmbajtjen e këtij ligji dhe me mënyrën se si ky ligj rregullon këtë çështje. Ligji mbi drejtat e autorit ka hyrë në fuqi me 21 tetor të vitit 2011, por gjendja në pirateri nuk është se ka shënuar shumë përmirësime që nga atëherë.
Shoqata e qumshtarëve të Kosovës kanë mohuar që në produktet e qumshtit nga kompanitë vendore në Kosovë gjenden produkte të vaj të palmës. Deklarime të cilat ditë më parë kishte bër Ramadan Memaj. Ky fundit sipas shoqatës ishte shkarkuar nga pozita e kryetarit me datën 7 dhjetor të vitit 2016. Ramadan Memaj si kryetari shoqatës së qumshtarëve të Kosovës kishte deklaruar në 26 janarin e këtij viti në një konferencë për media se tek tre kompani të qumshtit nga Kosova janë gjetur përdorimi produkteve të vaj të palmës në prodhimet e tyre. Si pas ti, dyshimi ekziston në bazë të rezultateve të mostrave të dala nga laboratorët e Institutit të Ushqimit në Shkup. Por deklarimet të ti janë përgënjështruar sot nga shoqata qumshtarve të Kosovës dhe përfaqësuesit e kompanive të qumshtit. Si pas tyre, Ramadan Mema ishte shkarkuar në kuventin i arzakonshëm të kësaj shoqate me datën 7 djetor të vitit 2016 e që nga jo ko, kryetari ishte zgjedhur Gani Durmishaj. Ky fundit, i cili është kryetari përpunuesve të qumshtit, thot se deklaratat e Memajt nuk janë dhënë në emër të shoqatës së qumshtarëve të Kosovës. Sipas tij, ai këtë ka bërë nga frustrimi që është shkarkuar nga posti dhe po kërkon që të prish industrinë e qumshtit të Kosovës. Me teket të tina, apo me ndonjë qëllim të caktuar, të cilin me ndonjë që ndoshta edhe me shkatrue industrinë e qumshtit të Kosovës. Ndoshta edhe në shaj frustrimi të kuvendit që cili i ka shkarkuar ditë më parë dhe ai mendon që edhe në të ardhmen me vazhdue. Sipas kryetarit të prodhuesve të qumshtit Naser Bajraktari, po dëmtohet imazhi i prodhuesve vendor, andaj ka kërkuar nga institucionet relevante që t'i mbrojnë të arriturat e këtij sektori. Ne mendojmë se institucionet tona relevante kanë obligim t'i mbrojnë të arriturat e këtij sektori vital për vendin tonë nga qëllimqinjët. Mesi shoqatë të prodhuesve të qumshtit kemi luftu dhe të të vazhdojmë të luftojmë të gjithë kaqëpërdorusit të cilët fshihen në çdo ku pas punës e madhe. Në anën tjetër, kompanitë e qumshtit thonë se mostrat që i ka marrë Memaj janë të dyshimta dhe i ka dërguar në një vend tjetër. Sipas tyre po i bëjnë dëm shumë të madh kësaj industrie dhe produkteve të tyre. Çka i përket një individit i cili ka mbledh mostrat të dyshimta dhe i ka qenë në institucionet jashtë shtetit Kosovës, ne jemi kundër kësajna dhe dorë zotit që kjo mos përsëritet. Pa i përket analizave që janë të përfolura në media dhe që edhe unë e posedoj këtë analizë, aty shifet qartë që sulmohet artikujt që eksportojmë, ne si qumshtore që eksportojmë jashtë vendit. Jonë gjona që me të vërtet du të miret prokuroria me këta persona apo kush janë mbrapa tina. E dyta neve nga ka shkaktue një të keqe si fabrikë që jena, dikun rrëth 100 punëtori punësojmë, ne ka rezikue shqitjen se opinioni është keqë informue. Të pranishmit shtuan se nuk kanë marra koma asnjë reagim nga institucionet gjetse në lidhje me rastin. Policia Kosovës ka arrestuar 13 persona në një lokal nate për mbajtje të pautorizuar të narkotikve. Të arestuarit pas intervistimit janë liruar ndërsa me urdhër të prokurorit, lokali është mbyllur. 13 persona janë arestuar në një lokal natë në Prishtinë, 12 prej të cilve për posedim të paautorizuar të narkotikëve dhe një me urdhër arrest të mëhershëm nga organet e drejtësisë. Drejtoria për hetimin e trafikimit me narkotik e asistuar nga njësia speciale operative, zyrtare të ATK-s dhe inspektorët komunal të Prishtinës, kanë realizuar këto operacione që ndërlidhet me dyshimin e bazuar për posedim të paautorizuar të narkotikëve. Për mes rrugve operativo-hetimore, kë grup ka siguruar informacione se në një lokal natë e cili gjendët në Prishtinë zhvilloj veprimtarie kundëlitshme e përdorimit të narkotikve dhe substancave të tjera të ndaluara. Si rezultat i operacionit janë arrestuar të 13 personat e dyshuar. Me urdhër të prokurorit kompetent të gjithë të dyshuarit pas intervistimit janë liruar përveç të dyshuarit të kërkuar me urdhër arrest, kurse me vendim të inspektoriatit lokali është mbyllur. Ndërsa një aksident me fatalitet ka ndodhur në fshatin Vitomiric, ku një person ka humbur jetën dhe një tjetër po lufton për jetën e tij pas goditjes që kanë marrë nga një vetur në lëvizje. Vdekja e këmbësorit në vendin e ngjarjes është konstatuar nga ekipi mjekësor, ndërsa është e rënë gjendja shëndetësore personit tjetër me inicialet G.R.
Ky i dyti është dërguar me njëherë në spitalin rajonal të PSK dhe po vazhdon trajtimin. I dyshuari i këti rasti nga sesi i automjetit është ndaluar me vendim të prokurorit të shtetit. Ndërsa policia ka njoftuar edhe për vetë dorëzimin e dy personave që kishin kryer ditë më parë një vrasje të rënd në Gjakov ku kishin humbur jetën tre persona. Të dyshuarit janë V.G dhe Q.Sh. Të dyshuarve me urdhër të prokurorit të shtetit ju është caktuar masa e ndalimit policor prej 48 orëve. E policia kufitare në raportin 24 orësh ka raportuar për një kontrabandim me mallra, përkatësisht është ndaluar kombi Mercedes me targa të Serbisë që drejtohej nga i dyshuari mashkull serb shtetas i Republikës Serbe pasi që njëti ka kaluar ilegalisht kufirin. Sipas statistikave të përgjithshme të policisë, 21 persona janë arrestuar, 13 prej të cilëve vazhdojnë të jenë mbajtje, ndërsa 3 tashmë janë dërguar në vuajtje të dënimit. Policia rrugore ka shqiptuar 939 tiketa trafiku. Në vazhdim ju njohim me lajmet ndërkombëtare. Ministri i ri i punëve të jashtme të Gjermanisë Sigmar Gabriel tha se Evropa dhe partneriteti me Amerikën do të mbeten vlera thelbësore politikës së jashtme gjermane. Në një fjalim për diplomatët në Berlin pasi mori detyrën nga Frank-Walter Steinmeier, Gabriel tha se lëvizjet populiste kanë shfrytzuar frikat e njerëzve me premtime për prioritetet të reja kombëtare. Ai tha se do të ishte gabim i madh lëvizja politikës në atë drejtim. Gabriel tha se Gjermania duhet të reagojë me vetbesim ndaj ndryshimeve politike që po ndodhin në SBA në presidentin amerikan Donald Trump. Ai tha se do të takojë të zgjedhurin e Trumpit për sekretar të shtetit sa më shpejt që të jetë e mundur. Emrimi i Tillersonit pritet të miratohet nga Senati javën e ardhshme. Shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webpaqen gazetatribuna.com. Pas pak me Kushtrim Krasniqin do të mund të ndeqni emisionin Sportiv Arena. Miru pafshim.